Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell një recetë për përgatitjen e byrekut me spinaq. Në këtë rast, byrekun e kemi përgatitur siç e shikoni edhe në video, por gjithsesi formën e vendosni vetë se si do ta përgatisni. Dhe t'ju them që në fund fare byreku shkriftohet në gojë, del aq i butë dhe aq i shkrifët sa kjo recetë ka për t'ju pëlqyer aq shumë sa nuk do ta ndroni më për përgatitjen e byrekut. Është një recetë që nuk kërkon as shumë punë, as shumë lodhje dhe mund ta përgatis kushdo. Byreku në fakt kam kohë që e përgatis me këtë lloj metode dhe më besoni që është një metodë fantastike. Kush e ka provuar këtë recetë ka dalë shumë i kënaqur nga rezultati në fund. Unë këtë herë byrekun e kam bërë me spinaq dhe gjizë, por gjithsesi ju jeni të lirë ta bëni me çfarë të keni dëshirë. Tani le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Dua t'ju them në fillim që gjithsecili nga ju që do të shikoni këtë video, jeni të lirë që byrekun ta përgatisni sipas recetës që jeni mësuar. Gjithsesi, kushdo që ta provojë këtë recetë është i lirë ta provojë. Në fillim do të përgatisim brumin. Për përgatitjen e brumit, në një tas do të shtojmë pak fare maja, mund të përdorni maja të freskët ose maja të thatë. Tek majaja do të shtojmë pak fare sheqer për aktivizimin e majas. Në këtë rast unë kam përdorur një gotë plot dhe me ujë të ngrohtë. Gjithashtu do të shtojmë tek tasi edhe kripën. Do t'i trazojmë të gjithë përbërësit së bashku në mënyrë që majaja të tretet dhe të filloj aktivizimin e saj, dhe më pas në tas do të shtojmë edhe mielin. Gota në këtë rast është gotë 110 ml-she, edhe kam përdorur të njëjtën gotë edhe për mielin, edhe kam përdorur në total 3 gota e gjysëm e miel. E kam hedhur edhe mielin dhe më pas do të fillojmë edhe përgatitjen e brumit. Gjithashtu mos harroni që në tas të shtoni edhe një lugë gjelle me uthull. Unë ja kam shtuar më pas, pasi në fillim harrova, por uthulla në këtë rast përdoret në mënyrë që petët të dalin sa më të shkrifta. Dhe tani, pasi kemi shtuar të gjithë përbërësit, do të fillojmë përgatitjen e brumit. Ajo që ka rëndësi në fund fare është që brumit dal i but dhe që të mos ta ngjisin duart. Do të formojmë një brum të but në mënyrë që ta kemi sa më të letë përgatitjen e byrekut në fund. Dhe pasi e formoni brumin, e punoni atë mirë e mirë me duar, mirë është ta punojmë sa më shumë të kemi mundësi në mënyrë që byreku të dalë sa më i mirë. Mund ta punojmë për 3 ose 4 minuta. Dhe në fund fare, kur brumin e kemi punuar ashtu siç duhet, e vendosim të një tas qelqi dhe aty do të shtojmë 1 ose 2 lugë gjelle me vaj ulliri dhe do të fillojmë sërish të punojmë brumin derisa të përthithë të gjithë vajin. Këtë e bëjmë në mënyrë që brumi të dalë edhe më i shkrifët, edhe më pas, kur brumi ka përthithur të gjithë vajin, e mulojmë brumin me një qese dhe e lëmë brumin që të pushoj për të paktën 10 ose 15 minuta, nuk duhet më shumë, pasi siç dihet, është një brum byreku. Dhe ndërkohë që brumi pushon, ne do të përgatisim mbushjen. Unë mbushje në këtë rast kam përdorur thjesht spinaq dhe gjizë dhe pak fare krip. Por gjithsesi ju jeni të lirë ta përgatisni mbushjen sipas dëshirës suaj. Unë në këtë rast kam përdorur spinaq të ngrirë, por nëse keni spinaq të freskët, mund të përdorni spinaq të freskët. Gjithashtu në vend të gjizës mund të përdorni djath të bardhë. Më pas të gjithë përbërësit i trazojmë mirë së bashku. Edhe më pas të gjithë masën e lëm gati për përgatitjen e byrekut. Kur brumi ka pushuar për të paktën 15 minuta, tani brumin e ndajmë në disa kuleç. Unë në total e kam ndarë në 8 kuleç. Unë në total e kam ndarë në 8 kuleç. Më pas kuleçve u japim formën rrethore dhe i vendosim në tavolinën e punës.
duke i mbuluar me qese kuzhine që të mos thahen. Më pas kuleçët se cilin për tyre do të fillojmë t'i hapim me një tërhollus duke spërkatur her pasere tavolinën e punës me miell. E hapim kulaçin sa më shumë të keni mundësi. Sa më shumë të hapni petën, aq më mirë del byreku në fund. Edhe pasi keni hapur petën, ajsa keni pasur mundësi, tani petën do ta luajmë sipër me gjalp, siç e shikoni dhe në video. Për këtë recet, unë kam përdorur rreth 2 lugë gjelle me gjalp. Gjalpin e kam shkrir, por nëse dikush nga ju mendon që është shumë yndyr, sigurisht në vend gjalpit mund të përdor vaj, ose mund të përdor gjalp të përzier me vaj. Unë kam përdorur vetëm gjalp të shkrir. Edhe më pas, do të veproni siç e shikoni dhe në video. Do të luem se cilën prej petve që kemi hapur, do të luem me një furç. Dhe më pas do t'i palosim anët e petës dhe për se cilën palosje, do të luem me pak gjalp të shkrirë. Edhe në fund fare, petën do ta palosim në formën e një katrori dhe nuk do ta luajmë më me gjalp. Do të veproni eksaktësisht siç e shikoni dhe në video. Dhe më pas, të gjitha petët që palosim do t'i vendosim në një tepsi ose edhe në një pjatë dhe do t'i mbuloni me qese në mënyrë që të mos thahet pjesa e tyre sipërme. Dhe kështu procesin do ta përsërisim derisa të përfundojmë të gjithë petët që kemi përgatitur. Pasi kemi përfunduar të gjitha petët së përgatituri në këtë mënyrë, tani do të përfundojmë recetën. Secilën nga petët që përgatitëm në këtë mënyrë, do ta rihapim sërish, këtë herë nuk do ta hapim shumë, por do ta hapim ajsa të keni mundësi, duke pasur parasysh që ta hapim petën sipas madhësisë së tepsisë ku do të përgatisni byrekun. Në këtë pikë do të luajmë në fillim tepsin me pak gjalp, dhe do të hapim furrën që të nxehet në 200 gradë Celsius. Tani do të fillojmë të hapim petët një nga një. Për petën do të veprojmë siç e shikoni dhe në video, do të spërkasim her pasere me pak miell. Edhe do të hapim petët aq mundësi sa keni. Unë i kam hapur petët duke referuar edhe tepsis ku kam përgatitur byrekun dhe pasi kam hapur petët në një farë madhësie,
tekse cila prej petve kam hedhur nga mbushja me spinaq kam përgatitur. Mbushjen e bëni sipas dëshirës, i mbushni ato sa të doni dhe më pas petën, pasi i kemi mbushur, do ta mbyllim dhe do ta rrotullojmë duke formuar një petë role. Në këtë mënyrë do të veprojmë për të gjitha petët që kemi përgatitur. Secilën prej petëve që keni përgatitur, i vendosim njëra pas tjetrës tek tepsia ku do të përgatisim byrekun. Edhe kështu procesi përsëritet njësoj për të gjitha petët. Në fund fare, byrekun sipër e luajmë sipër me gjalpin e shkrirë që na ka ngelur. Mund ta prisni atë në forma ose nëse doni mund ta lini kështu siç është, pra pa e prer fare. Unë e kam prerë në disa forma dhe më pas e kam lënë byrekun që të pushoj për të paktën 10 minuta. Dhe më pas byrekun e kam futur në furrën e nxehtë që të piqet në 200 gradë Celsius për të paktën 30 ose 35 minuta. Gjithsesi, kozgjatja e pjekjes varet shumë nga furra që keni në shtëpinë tuaj. Më pas, byrekun, kur ka marrë ngjyrën e pjekjes sipër, e heqim nga furra, e lëm pak minuta që të ftohet dhe më pas e keni gati për ta servirur. Dhe t'ju them që në këtë mënyrë byreku shkriftohet, petët e tij thërmohen dhe byreku në fund fare ka një shije fantastike. Dalin tamam petët njësoj si brumi i blerë ose si byreku që bëhet i gatshëm. Me këtë recetë nuk do të keni më nevojë që byrekët i blini të gatshëm, pasi do të përgatisni ato në shtëpinë tuaj fare kollaj. Gjithashtu nuk do të keni më nevojë të blini as brumin sfoliat, atë brumin me cilin të përgatisim ato ëmbëlsirat e shishme ose recetat e shishme dhe brumi i shkret në gojë, pasi në këtë mënyrë brumin do ta përgatisni vetë dhe siç e shikoni byreku ka dalë fantastik. Unë shpresoj shumë që kjo recetë ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos kuroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, bashkë do dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.